Votuesi në Georgia u dhan demokratëve kontrollin e Senatit Amerikan, ndërsa republikanja Kelly Loeffler humbi përballë pastorit demokrat Raphael Warnock, I cili tani bëhet senatori par afrikano-amerikan nga shteti I Georgjas. Udhëtimi I pabesueshëm që më çoi në këtë vend në këtë moment historik në Amerikë mund të ndodhte vetëm këtu. Te demokrati John Ossoff mundi senatorin republikan David Perdue. Let's unite now. Le të bashkohemi tani për të mposhtur këtë virus dhe për të përshpejtuar lehtësimin ekonomik për njerëzit e shtetit tonë dhe për popullin amerikan. Ky shtet pati një pjesëmarrje të paprecedent për një zgjedhje balotazhi, duke shpërblyer përpjekjet me vite të demokratëve për ta kthyer një bastion të vjetër republikan në një shtet të lëkundur. Pretendimet e pabazuara të presidentit Trump për manipulim zgjedhor në këtë shtet mund të kenë kontribuar për këtë zhvendosje. You don't concede when there's theft involved. Shumë nga mbështetësit e presidentit dolën për të votuar në Georgia duke thënë se zgjedhjet ishin shumë të rëndësishme. Ne nuk e fituam lirinë tonë duke I lejuar njerëz të tjerë të hyjnë dhe të drejtojnë këtë vend ashtu siç dëshirojnë demokratët të bëhet. Pretendimet e presidentit duket se ndikuan në uljen e pjesëmarrjes së republikanëve në tërësi në këtë shtet, thonë analistët. The president has sown a great deal of confusion in the state. Presidenti ka mbjell një konfuzion të madh në këtë shtet me akuzat e tij për një proces të manipuluar atje dhe ka patur një frikë mes republikanëve prej kohësh se kjo mund të dekurajonte pjesëmarrjen e republikanëve. Nën presidentja e zgjedhur Kamala Harris do të ketë votën që do të bëjë diferencën në një senat amerikan që së shpejti do të udhëhiqet nga çak shumër. Kjo shënon një ndryshim thelbësor pushteti për presidentin e zgjedhur Biden, duke çelur mundësitë për partneritet me Kongresin për të miratuar agjendën e tij gjatë dy viteve të tij të para në detyrë para zgjedhjeve të radhës. Udhëheqësi I shumicës së Senatit është me të vërtetë personi më I rëndësishëm në Kongres. Asgjë nuk ecën përpara pa udhëheqësin e shumicës së Senatit dhe ne e pam këtë me Mitch McConnellin. Presidenti I zgjedhur Biden do të marrë detyrën mbështetur nga shumica demokrate në dhomën e përfaqësuesve dhe në Senat. Hera e parë kjo që një parti ka kontrolluar të dyja dhomat për një dekadë.